Njëna prej fjalimeve më të fuqishme që e ka pas Albin Shqiptaria është kjo. Hajde ta ndëgjojna, pastaj kam do fjalë për këtë pjesë. Ndër gjërat e këqija që kanë ndodhur mas luftës, në Kosovën e rënuar, e djegur, në Kosovën e shkrumuar, do u bënën multimilionera. Nuk ka qenë rendin që në Kosovën e varfën e shkatruar, dikush mu pasuru e mi bosh shumë miliona. Shko pasurojo në Amerikë, shko pasurojo në Francë, në Gjermani, nuk mund pasurosh në Kosovë. Le ti kryojmë kushtet mu pasuru rinia, nuk muj mu pasuru brezi jonë pa e rindërtu njerë Kosovën. Ku po dënë magjet fukaras me i shti durt, në hambarin e bujkut që e kanë vra me bakti e me familje, e kanë tjek traktorin, ti po dënë me shku mja marrë tokën tash me 300 euro arin aty. Më falni hektarin, se arin 3 euro e kanë marrë. Çdo fjalë që e ke thonë nderuar kryeministër, sinqerisht është realitet, sepse na kanë shkel, na kanë ngri, na kanë vjedh, na kanë rije edhe prap lypin me ardhën qeveri. Po elhamdulillah prej Zotit që e kena kuptuar gjysa e popullit që më t'i bot ty votat edhe më na qeveris ti, sepse i vetmi jeti që din më na qeveris, që din me moj këtë, që Mitrovicën me një far aspekti e ke shlirue edhe tash mundu me shku shli. Prandaj, kur dë që vinë zgjedhjet prap, votën tem kime pas gjithmonë, sepse je njeri maj drejt e maj sinqertë në këtë shqiptari.